Përshëndetje e zonja dhe zotri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës. Këtu në Klan Kosova, unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave. Në vazhdim këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Acarohet situata ndërmjet kryeministit Ramush Haradinaj dhe presidentit Hashim Thaçi. Haradinaj i shpreh ngushëllime Thaçit për ndryshimin e kufive, teksa presidenti i tha ngushëllime për të gjitha ata që premtuan asociacion me kompetenca ekzekutive, kur i bëri thirrje të korrigjojë deklaratat e tij. Mbajtja e paradës krenarisë së vitit kaluar të LGBT-s ka bërë që disa organizatorë kërkonin strehim jashtë vendit. Shkas janë kërcënimet që janë drejtuar ndaj tyre, u tha në debatin e qendrës kosovare studimeve gjinore. Ka ndruar jetë ish gazetari dhe eksperti ekonomist Ibrahim Recepi, e vuante nga një smundje e rëndë prej disa kohësh, sfundmi ushtronte funksionin e këshilltarit në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik. Në studion e Infomagazinës Zonja dhe Zotri, do të flasim për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, kur përballë do të jenë Faton Abdullahu, ish-qytetari i kryeministit Isa Mustafa, dhe Driton Lajç, ish-qytetar aktual i kryetarit të kuvendit Kadri Vesili. Do është shumë çështja e dialogut, ajo çfarë ka acaruar raportet ndërmjet kryeministrit dhe presidentit të vendit, pra kryeministit Ramush Haradinaj dhe presidentit Hashim Thaçi, duke i referuar qëndrimeve të sotme. I pari reagoi kryeministri Ramush Haradinaj kur i shpalli ose i shprehu ngushëllime gjithë atyre që kanë qenë për ndryshim të kufive, duke u referuar presidentit të Kosovës Hashim Thaçi kur u takua me shefin e USAID-it James Hope. Le ta ndjekim fillimisht deklaratën ose historinë që ka të bëjë me qëndrimet e shefit ekzekutivit Ramush Haradinaj. Idetë për korrigjimin e territoreve të hënën u përcollën me ngushëllime. E këto erdhën nga kryeministri i vendit Ramush Haradinaj. I shpreh ngushëllimet e mia për këtë idenë e kufive e të ndrimit të territorit që mendoj që ka vdekur. Të hënën i pari ekzekutivit foli edhe për tema tjera me rëndësi për Kosovën, në veçanti për liberalizimin e vizave. Ai u shpreh se të gjithë bartësit e institucioneve ndërkombëtare janë optimist për lirinë e lëvizjes së kosovarëve. Ju siguroj, nuk e kemi ni jo dikon. Edhe unë jam shumë optimist, për ju tham, jam shumë optimist, të ta marim para fundit vitit. Emeritor për këtë, ai po isha edhe qytetarët e vendit, të cilët, si shtot ai, i kanë reduktuar migrime drejt përëndimit duke mos i përsëritur skenat e 2015-ës, si një ndër kushtet e liberalizimit. Ne kemi bërë punë të mirë, shtopimin e fluksit potencial dhe shifrat e azil kërkuesve kanë ra drastikisht. Nga vitit 2015 deri me sot, kemi rënje të azil kërkuesve me mbi 95%. Kryeministri Haradinaj, këtu para shefit të USAID-it James Hope, ku diskutua për sundimin e ligjit, njoftoi se vendi është i gatshëm që të dërgoj drejt bashkimit evropian qytetarë të ndershëm, turist, apo të atil që udhtojnë për nevoja pune, e jo kriminal që përqojnë pasiguri. Dhe me njerë pas saj deklaratet të kryeministit Ramush Haradinaj ka reaguar presidenti Kosovës Hashim Thaçi, i cili ka ftuar një konferencë për media. Ai nga kjo konferencë i ka shpallur ngushëllime gjithë atyre që nuk kujdesen për luginën e Preshevës, kur ka bërë thirrje që kryeministi të jetë sa më serioz dhe të korrigjojë deklaratat e tij për dialogun. Ai ka folur edhe për lidhjet e mundshme të kryeministrit me Milan Radojçiçin në aludimin që i ka përmendur se nuk ka përmendur emra. Si do qoftë, presidenti ka qenë kogje jashpër, nështë për erë të parë në këtë form ndaj kryeministrit të vendit Ramush Haradinaj. Në të ndjekim deklaratën e presidentit Kosovës Hashim Thaçi. Kosovës, do të përrejt deri në fund, në të rritë e përshqipoqet në mërë,
Sepse kryeministrat dhe presidenta shkojnë dhe vinë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk jemi duke punuar bashkarisht në agjendën tonë të përbashkët shtetërore, por askush nuk mund të ngushëllon preshevet që metin në Serbi. Unë besoj preshevet Medveç Bujanos mund të bashkangjitet Kosovës nëse institucionet e Kosovës veprojnë në mënyrë unike, por nuk bëjmë politika populiste, ka përgjegjësi shtetërore, ka përgjegjësi institucionale. Prandaj ngushëllimi shkon vetëm për ata që kanë premtuar asociacion me elemente ekzekutive, madje që kanë propozuar dhe kryetarët e atij asociacioni. Prandaj ky ngushëllim shkon për ta dhe shkon për ata që mendojnë për ndarje. Gjithçka do të bëhet publik në të ardhmen jo të largët, prandaj nuk dëshiroj që të nxjesh tensionin në skenën politike kosovare. Në asnjë rrethon nuk jam që të sakrifikoj preshevën Medveç Bujanovcin për ndonjë dobitje individi në veri të Mitrovicës. Unë as nuk kaludoj, as nuk prejudikoj, a që theksova, të theksova. Unë nuk përmenë emra, është përmendje nga unë juaj. Kjo është deklarata, një pjesë e deklaratës së presidentit të Kosovës Hashim Thaçi në konferencën e mbajtur pak momente më parë. Ndërkohë raportuesi për Serbinë në Parlamentin Evropian David McAllister ka kërkuar nga kancelaria gjermane që ta pranoj propozimin e Serbisë për zgjidhjen e problemit me Kosovën. Mirë po, sipas gazetës Blitz të Beogradit, shefja e qeverisë gjermane Angela Merkel pa u hamendur ka hedhur poshtë këtë propozim, edhe se pritet që Merkel, si njëra nga liderët e botës që me Serbinë dhe me kryetarin e saj Aleksandar Vučić ka marrëdhënie të mira se do ta përkrahte propozimin për ndryshim kufish në marrëveshje mes dy palëve. Kjo nuk ka ndodhur. Burimi diplomatik i këtij mediumi ka thënë se kancelaria nuk ka asnjë problem me Serbinë dhe se me krejon shtetëror të saj, por është vetëdijshme se ndryshimi i qendrimit ose zbutja e tij do ta vinte në pozitë të palakmueshme shtetin e Gjermanisë. Kësaj teme do t'i kthehemi pak momente më vonë zonja zotri, kur këtu në studion e Infomagazinës do t'jem bashkë me zotin Driton Laçi dhe zotin Fatun Abdullau në pjesën e debatit. Në Parlamentin e Kosovës vjojmë tutje dhe flasim për ligjin për mbrojtjen e vlerave të ushtrisë qëlimtare të Kosovës, se projekt ligjin që ka kaluar sot në Komisionin Parlamentar për Arsim. Ndjekim detajet nga materialin vazhdim. Vota e tyre është parë. Anise e antarët e Komisionit për Arsim, Shkencë, Teknologji, Kulturë e Sport kanë dilemat e tyre sa i përket projekt ligjit për mbrojtjen e vlerave të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Por kryetarin e këtij komisioni, Ismail Kurteshi, një gjë mbetet e paqartë. Nuk është definuar çka është vlerë, nuk është dhënë asnjë definicioni çka është vlerë ose çka është. Në këtë ligj s'e kam vërejtë një çka të tillë. Dikush tjetër është i mendimit se ky projekt ligj është dashur të sillet për shqyrtje më herët. Pres që vërtet ta bëjmë një ligj siç tha kryetari, jo pse është i vonuar, por mbi të gjitha një ligj jo më qenë në natyrisht në rrugën e ligjeve që zakonisht i kemi bë, por kanë problem në zbatim. Edriton Qaushin e PSD-s po e shqetson diçka tjetër sa i përket projekt ligjit me 12 nena. Rasti i listave të veteranëve, mendoj se e shpërfaq më së miri këtë fenomen, dhe unë nuk shoh asnjë arsye për të besuar që miratimi i këtij ligji në çfarë do forme do të na obligojë neve si shoqëri, po në radhë, por po them vendimmarrësit, ata që kanë qeverisur me Republikën e Kosovës. Kurse një kolege e ti nga LDK ka një pyetje konkrete. A janë të përfshim të gjithë ushtarët aty? Për shembull QK-ja ka ekzistuar atë kohë dhe parku, dhe është i përfshim mirë në këtë projekt ligj? Për të, por edhe për të tjerët, pati një përgjigje deputeti Fadil Beka, i cili e prezantoi projekt ligjin. Ka ekzistuar një formacion ushtarak, ku QK-ja ka pas emblemen, shenjat, uniformen, mund të ketë, formacionet tjera, por paralisht ka funksionu vetëm si UQK. Edhe atë formacionin që e përmeni juaj ka pas themin e UQK-së.
Beka njoftoi se kjo nismë ligjore ka ardhur prej kryetarit të kuvendit Kadri Veseli dhe se janë 25 deputet në nënshkruës që e kanë mbështetur atë që si pas ti është konform kushtetutës. Bosnia, Kroacia, Kosova dhe Serbia do të paguen 686 milion përfitime për veteranët e luftës në vitin 2018, por trajtimi i shluftarëve vazhdon të provokojë mosmarrveshje politike dhe protesta në çdo vend. Në shkrim të Balkan Insight thuhet se shoqatat e veteranëve kanë fituar ndikim politik në disa prej këtyre vendeve dhe shumë i shluftarë ende janë duke u përpjekur për të arritur atë që ata e shohin si të drejtë të tyre themelore. Qeveria e Kosovës ka ndarë 77.8 milion euro për pensionet e ish luftarëve në vitin 2018, një shumë mjaft e konsiderueshme në buxhetin e shtetit që është prej 1.8 miliard eurosh. Në Kroaci ndan 174 milion euro për ish ushtarët, por ata po përpiqen të kenë qasje në kujdesin psikosocial. Serbia ka ndarë rreth 114 milion euro për kujdesin e veteranëve të paaft nga buxheti i vitit 2018. E autoritetet në dy entitetet politike të Bosnjës paguajnë veteranët dhe anëtarët e familjes tyre 150 deri në 170 milion euro në çdo vit. E një veteran i gazetarisë kosovare ka ndruar jetë, është Ibrahim Recepi, që ka vdekur sot në mëngjes pas një smundje e cila ishte identifikuar vetëm ditëve të fundit. Recepi ishte ekspert i fushës e ekonomisë, të cilin mbuloi gjatë gjithë karrierës së tij prej gazetari në mediumet kryesore të Kosovës. Prezidenti Hashim Thaçi ka ngushtuar familjen Recepi dhe tër komunitetin e gazetarëve me rastin e ndarjes nga jeta të Ibrahim Recepit. Ai ka shkruar se Ibrahim Recepi ishte çmuar dhe i vlerësuar prej gjithëve. Edhe Alianca Kosova e Re ka ngushtuar familjen, miq dhe bashkëpunëtorët e gazetarit dhe ekonomistit Ibrahim Recepi. Në komunikat thuhet se përveç veprimtarisë së tij politike dhe kontributit shumë vjeçar në fushën e ekonomisë dhe të gazetarisë në Kosovë, Recepi do të kujtohet edhe si mik i afërt dhe bashkëpunëtor shembullor në AKR, ndërsa kontributi i tij në aspektin social dhe ndërnjerëzor ishte i jashtëzakonshëm. Ushtrime familjarëve, miqve dhe kolegëve të Ibrahim Recepit u ka shprehur edhe Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, përderisa Recepi ka qenë i ftuar i shpesht në edicionet e Infomagazinës dhe redaksia e këtij emisioni i shpreh ngushëllime më të sinqerta familjes së tij. Do të vijojmë tutje me lajmin e fundit. Lajmi i fundit thotë se në qendër të Prishtinës është një grumbullim i jashtëzakonshëm i qytetarëve. Cila është arsyeja që po ndodh një gjë e tillë? Po flasim për qendrën e Prishtinës. Emanuel Syla duket se ka një mori qytetarësh, cilët janë prapa ti. Emanuel, çfarë po ndodh në qendër të Prishtinës? Shëndeti Kushtrim, ashtu siç e the, qindra qytetarë janë këtu në qendër të kryeqytetit, saktësisht në Shesh tek pika e IPKO-s. Këtu qytetarë po presin për të bler bileta për ndeshjen që do të zhvillojë Kosova. Po shon edhe reagimet e tyre. Shumica janë të mërzitur se kanë pritur shumë, edhe pse është paralajmëruar që në ora 17 nis shitja e biletave, nuk ka filluar me kohë, kanë filluar dikon me 20 apo gjysë ore. Vones Kosova në ndeshjen e tretë në ligën e kombeve do ta zhvilloj në stadiumin Fadil Vukri, pra të ejtën më 11:08 në Fadil Vukri kundër Maltës. Edhe kjo është realiteti. Shumica e thash, e tifozve, une në fakt u gëzova shumë kore posh një numër kaq të madh që po presin për bileta, me gjitha të, në anën tjetër, nëse e marim aspektin tjetër në njerëzor, është për të ardhur ketë që të pritet kaq shumë për bileta, do të mundohem të marrë 2-3 mendime të njerëzve që po presin këto, edhe të shojmë nëse do të na flasë dikush. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ke emrin? Dhe Bebi Dyç. Që sa kohë po pret këtu? Që 20 minuta në shtë këmarë ashtë. Pas ke ju paren se 20 minuta u doshtë me qenë fund? Di paren, po ne jëmë të pritë kolegin këtu se kam të tërë. Okej. E qysh du të me funksionu shqitja biletëve? Qa vë da mërë mendë? Do komendë është e tepër, po shifët, a përshetë.
janë over sa më namë vetë, nimi vetë, 100 janë, 100 janë. Ashtu, kështu nuk shkon kërkon. Por mendoj se është të pavësi e federatës. Çka do të më bëj? Po federata do të më bëni organizim më të mirë. Si, çka më bëj? Po si, do të më shitë online biletat ose më shumë pika më bëj. Okej. Okej, kjo nuk është në rregull, sa më pikë. A SB kjo interesimin tonë si të vozi kështu? Qysh se SB, se unë mas mori tash nuk besoj se do të fut natash te këtë gusht. Se kolega sëm ka ardhur në kështu nuk më mërmane se hi këtu. E ku kemi të shkim me po ndeshën të lizon? Po ta dëshirë me po me ardhur me familje me kështu, se kanë shprej interesin shumë familja jame, të me po në ndeshën e parë në Kosovë, po... 5 biljeta është maksimumi që mund të bli. Nuk janë rritë të valo me po në 5 biljeta është maksimumi. Herën e kalume ka posë person që ka bli 30, 50, 200 biljeta. Tash është 5 biljeta, është e mirë kjo? Unë herën e kalume këmë kërku, më ka thë vetëm 50 euro ko biljet në dash, në tjera atë biljeta e në shi. Është ma mirë tash a ma ketë që mund mi bli vesh 5 biljeta një person? Ja, shumë ma mirë, nëse është qashtu, shumë ma mirë, po vetëm dhëtë për më bëllë ma mirë, ma posë pika ma shumë. Okay. Pika ma shumë, jo vetëm një pikë. Qka pret? Pres nga kryetari federatës. Ja, çka pren nga ndeshja? Ha, nga ndeshja fitore, sigurt. Jam optimist që do fitojmë. Son jap rezultatin, se është pak shtirë me rezultat, ama fitore pres. Fitore, me rëndësi fitore, a është në stadion me televizor sot? S'është me rëndësi ja. Okej, okay, po tentoj të marr dhe mendimin e dikujt tjetër, okay, nëse veç edhe faleminderit juve. Nëse ke ku kushtrem, të lutem na konfirmoma për ndryshje. Po vazhdo Emanuel, lutem. Okej, okay, atëherë do të mundohem të marrë dhe një intervjist nga dikush tjetër. Përshëndetja, mu im e full, në Klan Kosova, li jemi drejt për së drejti, 2-3 fjallë, jo. Për bileta, po ankuani shumë, kush po dënë live me u anku. Se deri tash u ankun, po në momentin që lezët kamera hezitojnë shumica me që e kemë këto një vullnetar që dëshiron të flasë. Përshëndetje. Mirëdita, ankesa është po. Shumë thjeshtë, arsyeja është që në ko organizim. Organizimi është maspore, organet e sigurisë nuk janë për me mbojtë rendin. Në ndë, është të lëvije madhe, është shumë parregullësi, vinë njerëzia, ko maskohe, hinë edhe nuk, ai personi që prej 2 orë, 3 orë, pjanëzën e rënën tjetër, që kjo është dy arsyet kryesore, kritikat kryesore. Inshallah hera e tjera bëhet organizimi më i mirë e më i bukur, se është mëkat për pranimin UEFA-s Kosovës që pranu me kësi kritikat vëcra, po këto dhe do me thonë se jena në vëzhgjim jena. Ju falenderoj. Okej, okay, a kime vazhdu me pritë dhe me blipit? Gjithësëse, deri më rami që është nevoja se jo më adhuru si flakt për me pritë, për marë biletën me marë. Herën tjetër, nëse nuk ndryshon diçka, nëse nuk bëhet online, nëse në mënyrë më lehtë me post çosje për blerjet e biletave. A kemë vepruar njëjtë apo mos kemë prishur? Jo, nuk do se është kjo është humbje kohë, thjesht është. Po shkënaqësi edhe pse jam adhurues i reprezentacionit Kosovës, po gjithsesi është shkënaqësi herën tjetër kam mundësi përmes mjeteve të informimit, përmes televizorit me shikue. Po ndryshe është me kat i madh se është humbje, është një organizim që ka shumë rëndësi. Mendoj që na prit na këtë ditë. Këtë ditë që na prit. Çmimi i biletave është 2, 3, 5, 10 dhe 50 euro. A është shmimi lon? Normal është shmimi, është për çdo klasat, kush ka mundsi, dikush e plotson me 2 euro, dikush me 3, me 5 është normal e rale. Çka pret kush fiton tetën? Normal pritet fitore jon me rezultat 2-0. Okej, ta shohim. Faleminderit shumë. Okej, pra kjo është atmosfera edhe e përmenda, shumica kanë shumë ankesa, por që momentin që ja kthen kamerën dhe i thu hajde tash fol live, hezitojnë, e kuptush me kjo, si do të qoftë ankesat janë me vëmë. Me pamjet e operatorit tënd. Tutem na sjell pak me pamjet e operatorit tënd rrallë. Po, Albani do të jetë pamje. Një, po, një pjesëmarrje e jashtëzakonshme. Po, patjetër. Për fillim mendova se është ndonjë protestë, po, ose ndonjë demonstratë, se kështu dukej. Ja është një grumbull i madh i qytetarëve, si po presin. Realisht mungesa stadiumit ka bërë që njerëz ndoshta mos më pas jo interesim, po s'kan pas ku më po. Kosovën kjo është hera dytë që në realitet kosovarët e dëshmojnë sa shumë e duan futbollin edhe sa shumë e përkrojnë Kosovën, e kështu duhet t'ia kthej edhe federatat në njëjtën mënyrë, edhe personat që janë përgjegjës vullnetin këtyre njerëzve që dalin dhe prisin këtu me urtëra, po ashtu edhe mediat po besoj duhet ta kryejnë punën e vet dhe ta tregojnë realitetin. Kështu që
të shpresojmë që do të bëhet në një të ardhme të afërt sistemi online. Në fakt, kushtrim e kam thirrë në telefon kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Agim Ademi, më ka thënë që qysh herën e parë, në ndeshjen e parë që është zhvilluar në stadiumin Fadil Vukri, kanë kërkuar një sistem online të bëhet, megjithatë ka qenë problemi tek bankat që nuk e kanë një mundësi të sigurt dhe një program themi të mirë fillt që mund në përgjithësi ta mbuloj këtë pjesën e shitjes së biletave. Edhe një ankesë tjetër që më ka ardhur në vesh këtu për sa kohë që ndrova, do të thotë ankesat e shumta ka për pjesën VIP. Kushtrim e kemi për shembull vjen qoftë presidenti, qoftë kryeministri, vjen me 20 roja aty ose bodyguarda. Do të thotë një person i zë dikon 20 ulse. Personalisht edhe mua më kanë pengu në momentin që kemi qenë pjesën tonë se aty tek rruga, tek kalimi kanë qenë do të thotë 15-20 sa thush sigurima, bodyguarda. Kështu që edhe kjo një ankesë tjetër. Si do qoftë, gjithë po presin një fitore të Kosovës të jetën kundër Maltës. Kash në bjo nga kjo paraqitje nëse nuk e diçka shtesë ose ndo një pytje. Emanuel, kujdesot futesh aty brenda pak si parend, na sigurosh edhe neve biletës, se jemi të interesuar të shojmë Kosovën në këtë ndeshje shumë të rëndësishme në ligën e kombeve me Maltë. 5 bileta është maksimumi, tashë, 5 unë e 5 Albani kamermane, edhe i ndojmë disi. Shumë që ishe me neve në këtë lidhët të drejtë për drejtë, një situate pa zakonë, pa dyshim, ajo që farë nasolli e Emanueli në pame, dhe që për ndjekin, në fakt, në transmitim nga operatori Alban Belopoja, një grumbullim i jashtë zakonë shumë i njerëzve në pikën kryesore, pra aty ku po kërkohen një bilet, 5 bileta është maksimumi që qytetarët mund të blejnë, por gjithsesi duke që gjithë shka nuk është duke funksionuar mirë, e referuar faktit se është vetëm një pikë shitje dhe se ende nuk ka nisur shitja online gjë që bëhet në secilin vend normal ku luhet futbolli në nivelin më të lartë. Me një grumbullim tjetër mbesim edhe më tutje, por flasim për protestën e autobusëve të kompanive private, cilë po ankohen se me investimin e ri të komunës që është autobusët të ri, është paksuar puna. Letë ndjekim kronikën. Lan punën e gjysmë e ndalen autobusët para komunës së Prishtinës. Kompanit private të autobusve 7 e 3A që operojnë në rrugët e kryeqytetit, po ankohen se autobuset e trafikut urban u kanë marë punën me vënje në qarkullim të 21 mjeteve të reja të transportit. Kërkesat tona janë tërheqja trafikut urban nga vijat e uzurpura me forës dhe pa procedurat regull të ligjore. Kërkojmë nëndë, kërkojmë rrujtjen e linjave egzistuese që me investim vetanak dhe me mund të madhe i përpunuam. Kërkojmë vazhdimin e bashkëpunimit me drejtorinë e shërbimeve publike dhe përfshirjen e të gjitha proceset sa i përket transportit publik të Prishtinës. Ata po thonë se me këtë po u rrezikohet puna e shumë personave. Janë pyetje dikon 320 punëtor, pra cilët mund me kalu në rast social në qofë se veç vazhdon kjo që ka filluar. E në komunë thonë se tashmë janë duke u angazhuar që gjejnë një zgjidhje për ta, por që nuk mund të realizohet me njëherë. Reforma duhet të vazhdohet, qytetarët mezi po i presin autobuset e rinj dhe nga viti ardhshëm edhe operatorët privat do të hynë në kontrata afatgjata në mënyrë që të mund të investojnë në flotën e tyre, ashtu që të mund të mbajnë linjat ose të fitojnë linjat e reja varësisht se si do të jetë me plan të mobilitetit. Megjithatë, punëtorët e kompanive private të autobusëve thanë se përsëri do të protestojnë deri në gjetjen e një zgjidhjeje të përshtatshme për ta. Ndërkohë, mbajtja e paradës LGBT-së vitin e kaluar ka bërë që disa organizatorë të kërkojnë strehim jashtë vendit. Shka së është kërcënimi që është bërë ndaj tyre dhe kjo u tha sot në tryezën e qendrës kosovare për studime gjinore. Letë ndjekim kronikën. Nuk ishin shpëtuar pa kërcënime disa nga pjesëtarë të komunitetit LGBT, kur në vitin e kaluar ishin bërë pjesë e kësaj parade të organizuar në Prishtinë. E kjo kishte ndikuar që ata të ikin nga Kosova.
Kështu u tha të anën në këtë konferencë të organizuar nga Qendra Kosovare për Studime Gjinore, e ku për temë kishte përmirësimet e drejtave për LGBT, çka shkoi gabim dhe çka mund të bëjmë ndryshe. Pjestarët e këti komuniteti për largohen nga Kosova për shkak të frikës. Disa nga antarët janë larguar nga vende për shkak të kërcënimeve dhe paragjykimeve, mbi këta persona pas organizimit të paradës së fundit. E pranishme ishte dhe dyta ambasadës amerikane në Prishtinë, e cila kërkojnë ndërgjegjësimin e shoqërisë për të drejtat e këtij komuniteti. LGBT po përballet me sfida në të gjitha aspektet. Kosova ka kornizën më të mirë ligjore, është detyrë e qeverisë që ta zbatojë. Ndërkaq, përfaqësuesi i zyrës së BE-s në Kosovë, Libor Hlad, përmendi mbështetjen e dhënë në zvoglimin e paragjykimeve si dhe forcimin e ligjeve që mbrojnë pjesëtarët e këtij komuniteti. Për ndryshimin e gjendjes duhet të ndërmerren masa, dhe unë jam i kënaqur që disa të rinj këtu kanë filluar të ndërmarrin hapa konkret kundër diskriminimit. Ndryshimi nuk ndodh brenda natës, bashkëpunimi me shoqërinë civile dhe mediat është e nevojshme. E avokati i popullit, Hilmi Ashari, pati ankesa sa i përket zbatimit të ligjit, për të cilin kërkoj edhe të ndërhyet. Dhe vlesimi jonë këtë që ky ligj duhet të plotësohet dhe ndryshohet, sepse pjesa më e madhe e tij është besoj në rregull, mirëpo me këto procedurat kemi pas të lashe, sepse për tëna këto vite ky vend nuk ka arritur me trajtuar asnjë rast në aspektin procedural si duhet, e aq më tepër për të plotësuar standardin që përcakton kushtetuta e vendit e që thotë ky vend siguron mjete juridike efektive për qytetarët e Kosovës. Ky aktivitet ishte në kuadër të javës së krenarisë, derisa ajo përmbyllet më 10 tetor me paradën në kryeqytet. Vjen më tutje me informacionet e tjera. Presidenti Hashim Thaçi ka dekoruar me medalin prezidenciale të meritave shkrimtarën Helena Kadari për kontributin në dhëmbë letërsin Shqipe. Si pas Thaçit, në kujtimet dhe publicistikën e Helena Kadares, vend të veçantë gjithmonë ka zënë dashuria ndaj Kosovës, ndërko shkrimtarja shqiptare është nderuar edhe nga kryeministri i vendit në hartën e artë të Kosovës. Radina me këtë rast ka thënë se një falënderim i posaçëm për Helenën dhe bashkëshortin e saj Ismail Kadarin është se ju ka ndihmuar shumë popujve të tjerë të botës që dinë për ne dhe të dimë kush jemi. Ndërka shkrimtare Helena Kadari tha se është pak të thuhet që është nderuar sepse siç theksoi ajo, Kosova për të është një gjë e veçantë dhe çdo ardhje këtu është një gëzim i veçantë që nuk mund të përshkruhet me fjalë. Kalojmë tani në Maqedoni dhe flasim për zhvillimin kryesor. Atje gjykata penale ka konfirmuar masën e dënimit në procedurën e ndarë për ish-ministrën e punëve të brendshme të Maqedonisë, Gordane Ankullovskën, në rastin e njohur ndryshe si Tanku. Penale konfirmoi dënimin me 6 vjet burgim për ish-ministrën e punëve të brendshme Ankullovska. Gjykata e apelit më 5 tetor në rastin Tanku shqyrtoi dënimin me 2 vjet burgim për ish kryeministrin Nikola Grojevski, ndërsa gjykata e shkallës së dytë kishte ulur për 2 vjet dënimin për Gjoko Popovskin, i dënuar në po të njëjtën vepër. Nga arena ndërkombëtare veçojmë lajmin se Kina ka konfirmuar se është duke mbajtur presidentin e zhdukur të Interpolit Meng Hongwei. Pekini ka thënë se ai është nën hetime nga një trup shtetëror kundër korrupsionit për shkelje të paspecifikuara të ligjit. Meng po ashtu zëvendës ministri i sigurisë publike në Kinë është raportuar i zhdukur pasi ka udhëtuar nga qyteti Lyon i Francës, vend ku gjendet selia e Interpolit drejt Kinës më 25 shtator. Interpoli ka thënë më herët se ka pranuar dorëheqjen e tij nga presidenca të dielën, duke kërkuar zbatimin e mënjershëm. Ndërkohë, gruaja e Meng, Grace Meng, u ka thënë gazetarëve se burri i saj i ka dërguar një imazh të thikës në rrjetet sociale në ditën që ai raportohet të ishte zhdukur. Do shkputemi për spotet publicitare, zonja dhe zotëri, për t'ju rikujtuar se pas pak do t'jem bashkë me zotin Faton Abdullau dhe zotin Triton Lajqi për diskutuar për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, problemeve të fundit, lajmeve të sot me rreth një ballafaqimi nga distancat presidentit dhe kryeministrit, presidentit Hashim Thaçi dhe të kryeministrit Ramush Radine. Natyrisht do të flasim edhe për propozimin e fundit të qeverisë së Kosovës që nëpërmjet një rezolute të parafrohet edhe pjesa opozitare. Pas spoteve publicitare që ndronin edhe në tutje me ne.
Rikthem drejt për drejt në studion e Infomagazinës Zonja dhe Zotëri për sërin plan parë dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, rezoluta për dialogun Kosovë-Serbi e prodhuar nga partnerët e koalicionit ditë më parë, por mbi të gjitha një betejë nga distanca e presidentit Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministrit Ramush Haradinaj. Çfarë po ndodh në fakt? Si e sheh pozita, si e sheh opozita një situatë të tillë në studion e Infomagazinës, jam bashkë me zotin Driton Lajçi, këshilltari i zotit Kadri Veseli, kryetari i Kuvendit të Kosovës, zotin Lajçi, mirësevjet në studion e Infomagazinës. Në studion e Infomagazinës jam bashkë me zotin Faton Abdullahu, që është ish këshilltari i kryeministrit të Kosovës, zotin Disa Mustafa. Zotin Abdullahu, mirësevjet në studion e Infomagazinës. Nuk kam se si mos tani këtë debat me zhvillimin e fundit, përplasja nga distanca, Thaçi, Haradinaj. Thaçi asnjëherë s'është parë kaq i ashpër në raport me kryeministrin përsa i takon dialogut ndër lidhje shumë shkaqe nga çështja e veteranëve deri tek Radojçiçi e problemi në lugin të Preshevës për ngushëllimet që ja kanë dërguar nga distanca njëri tjetrit. Zoti Lajçi, çfarë do thotë kjo? A do thotë ky acarim i raportit ndërmjet presidentit dhe kryeministrit? Shikoj, këto janë deklarime të qastit, të cilat nuk pasqyrojnë pozicionet politike. Ato mund të jenë ad hoc, dhe si të tilla mund të komentohen gjithsesi në format ndryshme, qoftë si një farë lloj dallimi edhe në pozicione, edhe sa i përket dialogut. Kështu në radhë e dim botërisht, sepse kryeministri dhe presidenti kanë dallime të ndryshme, nuk po them të kundërta, në raport me finalizimin e dialogut. Dhe këto nuk do të shifsha dramatike, dhe me thonë, une besoj në ato që farë është e shku më më tepër. Pozicioni Aliansës për Albaninë e Kosovës, kryeministri Haradinaj e ka thonë qëndrimin e vetë përmes draft rezolutës, dhe ajo është për mua, mi famnyre, pozicionit e cilat është edhe serios, është edhe i besushëm, dhe sa këto të tjera të jënë më tepër, jënë qasit, jënë mediatike, jënë ad hoc, jënë aty për aty, shpesh jënë si burimi një intolerance, dhe me gjithat, zoti Thaçi dhe zoti Haradinaj historikisht kanë qenë edhe pozicionit ndryshme, po kanë qenë edhe bashkër pasere, qoftë kur ka qenë PDK. Dhe tani ju besoni janë bashkë përsëri. Shiko, këtu nuk ka në afri fizike, se sa do janë bashkë, do shohen prej dialogut, prej... Pozicionet duken jashtë, largë duken pozicione, nëse i referojme qëndrimeve. Janë pozicionet të ndryshme, janë të diskutushme, sidomos për këtë qështje ka që të ndishme, cila është dialogu dhe finalja dialogut, e cila nuk është qështje vetëm e presidentit e kryeministit, apo vetëm e kryetarit kuvendit, është qështje e popullit Kosovës dhe e këtyre cila të përfaqësojnë popullit Kosovës, dhe më tepër do të fokusohesha se si të gjendet një konsenzus, një unitet i spektrit politik pozitiv dhe opozit, sepse bëhet fjalë për një finale, është finale e madhe, dhe aty fitojmë të gjithë. Nëse humbim atë, nuk humbim vetëm pozita apo opozita, po humbim Kosova. Mirë, qëndrimet janë këto, natyrisht zoti Lajçi ka drejt të jep opinionin e ti, dhe është diçka që po ndodhë, dhe pa dyshim se do duhet të komentojmë. Klan Kosova.tv, që është faqja më produktive në vend, zonja dhe zotëri, sa po ka intervistuar Muarem Nitajn nga Alianca për Armërinë e Kosovës, dhe në një prononcim ka deklaruar se nëse në Kosovë ka një njeri që duhet i përmirësoj deklaratat e ti për kufit, a i është vetë presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi. Zoti Abdullahu, si e shihni këtë ballafaqim nga distanca? Nuk është e tashme, është e mahershme, edhe në një farë mënyre shpreh e shpërfaqë gjithat sëkëldin, gjithat brengën, gjithat edhe kokëforcin edhe konfuzitetin që gjitha bashkë bëjnë që pushtetarë tanë deklaruan mënyrë atila shumë të papërgjithshme, nuk është veç e sot mja, ka akuza edhe të para disa ditve dje, apo par dje ishte nëse zgabohem, nga kryeministri në drejtim të presidentit Thaçi. Nëse këthejmi pak më heret, kemi gjithashtu një gjutë pa përmbajtur, kretë pa pranushme, shumë e vrashë, sa do që thuhet me qetësi, me një busqeshje të letë, me një qëndrim të drejtë. Nga presidenti Thaçi, po ka qenë ofenduese e ultë, e pa pritur dhe shumë e pa pranushme, ndaj zotit Berisha,
muaj për para, po jo një muaj e diçka. Edhe ajo marrë të gjitha... Dhe që ka thonë nuk kam përmendur emra, dhe sot në konferencën e ti thonë nuk kam përmendur emra. Ju ka referuar kryeministri, po se ka përmendur emra. Edhe kjo është një nga ato finesa, cilat zoti tha që i përdor, dhe ajo çfarë shpërndan është veç se konfuzitet, që thënë përmbledh dhe azi është brengoze dhe po shkojmë në një rrugë pa kry dhe është shumë brengose se si ti qasim i kësaj, kur kemi një deklarat apo një ide apo propozit. Zotë dhe pak herë zgjedhje, zotë Abdullau? Do t'ishte shumë t'i vjera shumë, jo vetëm pak zgjedhje, do t'ishte e mirës mirës, nga se si kundër po shijet kemi konfrontimet të cilat e topitin te une aktivitetet dhe të përqëndrimit të forcave pushtetare drejt zhvillimit ekonomik, zhvillimit përgjithshëm të Kosovës, për një jetë më të mirë të qytetarëve të Kosovës, po të gjitha këto anashkalohen, eklipsohen për shkak se kemi të bëjmë me një klasë pushtetarësh, të cilët thënë ndryshe si anasgjë tjetër, vetëm kështu çfarë po bëjnë dhe atë çfarë nuk po bëjnë, po e shprehin një mendësi që është e asaj që do ta krahasoja me atë vedijen e cila ndërlidhet me veteranët e rrejshëm. Po. Shumë probleme, zoti Laj që do duat kërkoj edhe nga ju një opinion, mos jemi afër zgjedhjeve. Shiko, situata cilën ndodhemi ne, fundit 2018 dhe fillimi vitit 2019, përfundimi i dialogut me Serbi, liberalizimi i vizave, draft rezoluta, kërkesa për konsenzus për unitet të përbashkët, domethënë këto janë disa prioritete, janë super prioritete, të cilat do duhet jetë koncentrimi më i madh. Zgjedhjet natyrisht se janë instrument demokratik dhe kushtetuta e ligjit të Kosovës i parashohen si tilla. Partitë opozitare natyrisht se kërkojnë vazhdimisht, është edhe objektivi i tyre që të kërkojnë zgjedhje. Mirë po, duhet jo vetëm parën erën, por duhet nuhatur me seriozitet në momentin në cilën ndodhim ne, a kemi luks, mas së pari financiar, dhe e dyta, a mund të ketë përmbysje të madhe në rast të do këtë zgjedhjeve, disa sondazhe të cilat i kemi parë deri më tash, nuk flitet për një ndryshim të madh, pak a shumë situata u skena politike do të tillë çfarë është sot, dhe unë personalisht do të isha edhe në favor zgjedhjeve, vetëm kjo të jetë një burim i tyreze politike të përbashkët, cilën zoti kryetari i kuvendit disa herë po e thret. Natyrisht edhe LDK, e cila është një prej subjekteve të rëndësishme në vend, vetëvendoset në mënyrë që të heqim dorën nga pak nga pushteti, në mënyrë që o zgjedhje o zgjidhje e problemit final të Kosovës. O zgjidhje, o zgjidhje. Preferoni zgjidhjen para zgjidhjeve. Unë preferoj sigurisht zgjidhje. Zgjidhja ndodh një herë për gjithmonë, nëse zgjidhjet janë do ketë sa jemi gjallë ne, do ndalen kur. Cilat janë raportet e zotit Veseli me zotin Thaçi? Po, se edhe aty u duk që kanë një asarim. Shiko, raportet mes kryetarit kuvendit dhe presidentit i rregullon kushtetuta e Kosovës, raportet personale, private, ato jo, politike, thot, nuk janë pjesë e diskutimit, dhe fundi asme intereson fort, mirë po me gjithat, raportet politike, institucionale, janë të definuara. Kushtetuta e Kosovës ja përcakton mandatet kryetarit kuvendit dhe presidentit. Në që ose ka, si themi, konflikt për kompetenca mes të treve, atër kjo është është e cjo dësutushme. Duat të theksoj se kushtetuta e Kosovës në disa aspekte është pjesë e problemit në vend se tjetë pjesë e zgjidhjes e problemeve. Dhe thëtë kushtetuta e Kosovës nga një është penges e zhvillimit me ato 2/3 ku kërkohet ratifikim mërveshën dhe kompore tjera. Po, atë e shumë probleme. Ju thëtë e preferoni zgjidhjen para zgjidhjeve, a i bie kjo një hap drejt zgjidhjes, ato çfarë është ofruar me rezolutën e re. Sa më afër që i afrohemi marsit të vitit 2019, presioni do të jetë më i madh nga Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, që të ketë zgjidhje të planueshme ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Zoti Abdullau, a është zgjidhja rezoluta ose propozimi i ri që është hartuar nga qeveria në këtë rast ose nga partnerët e koalicionit në mënyrë që të parafrohet opozita? Jo, nuk është në asnjë mënyrë, është rezolutë e cila vetë se e vazhdon agoninë të cilën e kemi të pranishme tash sa kohë, nga një pozitë, nga pushtetarë të cilët realisht nuk e kanë shumicën. Kur thjesht opozita nuk e ka një pjesë të shumicës mjaftueshme për të arzu qeverinë, kemë të bëjë me demokracitë mirëfill dhe vazhdohet lufta opozitare. Kur pozita nuk e ka shumicën, por është në qeveri dhe kokëforte për të vazhduar qeverisjen dhe pushtetin përgjithësi që borën nga
votat që i kanë marrë, e ka pakicën, atëherë kjo nuk është demokraci. S'kem bëjë me demokraci, aqë më shumë tani nëse vështrohen punët ndryshe dhe nëse merët parasysh. Edhe lista sërbe, kjo qeveri në vërtet nuk e ka shumicën, nëse do t'a ketë mund t'a bëjë vetëm përmes listës sërbe që nënkupton se duhet t'a bëjë përmes Beogradit zyrtar, e si kundër edhim, ata kanë të drejta, shumë të drejta, të cilat e u garanton kushtetusa, i dihen numrat si kundër janë thënë mënyrë të shprehimore edhe juridikisht, mirë po asnjëherë kjo listë, lista sërbe dhe asnjëherë kjo ndikim i Beogradit zyrtar nuk ka qenë më i madhë se sa tek kjo qeveri, se sa tek ta pushtetar. Po për çështjen e numrave, nëse i referohemi edhe pozicioneve politike jo, në kuvendin e Kosovës, po si shihni zgjidhjen ju? Ne e shohim zgjidhjen më të mirë të shkohet në zgjedhje në mënyrën sa më të shpejtë që të sigurohet një legitimitet nga qytetarët, ndryshimi do të ndodhë. Ne nuk mund të paraqyjojmë, themi se i kemi këta pushtetarë dhe do të votohet nga qytetarët dhe këta veç do të ndrojnë vendet nga pak dhe do të vazhdojnë tutje. Jo, në asnjë mënyrë qytetari tani më e ka shumë qartë se kush janë, çfarë bëjnë dhe si kanë bërë deri tash, se si po i qasen me kaq jo seriozitet çështje së dialogut me Serbinë, se si po i qasen gjithë këta pushtetarë me ndërkëmca, me fyrje nga më të ndryshme që po e harrojnë zhvillimin ekonomik, po e harrojnë brengat e qytetarëve dhe kjo duhet përmbyse dhe kjo përmbysje duhet ndodhë sa më shpejt në mënyrë që të fitohet shumica. Po ndërkombëtarët kanë vendosur një timing, zoti Abdullau, për ta çuar më tutje një marrëveshje me Serbinë që është shumë e rëndësishme. Marrëveshja gjithsesi askush nuk është kundër marrëveshjes, po të gjithë mendojnë se opozita po edhe të tjerët duhet të jenë kundër marrëveshjes që nuk buron nga legitimiteti demokratik përkatësisht të qytetarëve dhe që kjo të ndodhë, që ta fitojmë një shumicë të mirë fillt dhe që mos i lejojmë edhe listës sërbe të jetë kaq e madhe dhe me mendikim në këtë pushtet, si kundër është sot, është e papranueshme. Pra kjo duhet të menjanohet dhe të vinë raporte të reja. E pse jo, edhe njerëz të ri përmes votës qytetarëve. Duhet të i shkojmë sa më shpejt në zgjedhje që ti kalojmë këto agoni që po na ndodhin në mënyrë pa drejt ndaj qytetarëve dhe vendit tonë. Zoti Abdullah po insiston në zgjedhje si përgjigjen e zoti Laçi. Po, shikoj, nuk është e këndshme për askën që të ketë matje të tilla të fuqisë, cilat çndrohen në cirk publik, ajo që ndodhet në parlamentin e Kosovës. Kush i ka numrat? Para dite pozita, mbas dite opozita, gjysma e kuvendit e zbrazët, dhe më thonë, kjo është, besojën edhe botë kuptim edhe qytetarë, se qytetarët e Kosovës duan të shohin funksional. Po kjo është një arsye pse duhet zgjedhjet. Kjo është një arsye pse kuvendi i Kosovës për një me është botë cirk. Dhe cirk është bërë pëse nuk ka funksionalitet, pëse nuk ka legitimitet. Dhe kjo stërkeqje do të vazhdoj, unë e shohë se nuk ka ndreqje të kësaj situate. Ne mund të themi se ekziston raportet të përcaktura sakt juridikisht në kushtetutë, se si ndreqjen këto marrëdhënie me presidentin e tjera. Po në realiteti është krejt ndryshe. Nuk ka, për shembull, në opozitë në vullnet askush s'shkon. As partitë pozitare me vullnet nuk shkojnë. Jo në qytetarë ata cilë vendosin vendin se të ati apo këti. Mirë, po për shembull, partitë opozitare tash me komentu atë farë cirkun, jënë përpjek me të regu fuqinë e tyre se i kanë përmi 61 vota. Nuk i kanë pas. Partitë pozitë i kanë pas 64 asa është. Tama, me gjithat, s'po du me u dukë që ne ka si vogël me komentu 2-3 numra, sepse kjo nuk është qeshtja. Me u morë me efekte ansore. Meremi me përmbajtjen e problemit. Ta shumë që në rëzëzute. Po, përmbajtja është e zëluta, e re, e cila, unë e besoj se është e pranueshme parimisht, sepse ajo e rithekson pozicionin ligjor dhe kushtetus. Pastaj, ajo, edhe njerë i përmend ambicit e Kosovës për të andarësua në OKB dhe NATO. Ajo thotë se duhet të përfundoj dialogu me marveshje ligjore të obligushme e tjera. Ajo edhe i qartëson pozitën e kuvendit si autoriteti supremi cili është autoriteti që e ratifikon marveshjet ndërkomtare. Si mas ne njët atje ku kuvendi është kompetent për qështje politike, alianca, strategjike, etje, etje. Dhe më thonë, një farmënyre unë... Po si e për afron opozitën? Po, shiko, tashe unë opozita po ndëgjoj, po shoh, po lexoj se duan që ta kenë një pikë cila atakon direkt presidentin. Po është e pa mundshme që të ketë pika tila të cilat atakojnë.
partitë pozitore thirrën e ligjin dhe kushtetutën. Ata e kanë thonë qartë se autoriteti i fundit suprem, i cili e ratifikon çdo marrëveshje të ndërkombëtar me Serbinë, është Kuvendi i Kosovës, sipas kushtetutës së Kosovës. Do thotë, presidenti i Kosovës, unë po them edhe një herë, duhet ta shohim prej perspektivës pozitive, sepse megjithatë është një opsion i cili ai është duke diskutuar, i cili sigurisht se nuk është i këndshëm. Mirë, po një duhet jemi të sigurt. Qysh bën, nuk e di, veç çështos bën. Matutje më shko. Kosova duke stagnuar, një vetë ndërkombëtare ka ngelur, antarësimi organizatë ndërkombëtare ka ngelur. Nëse ndrimi i pushtetit e shbllokon këtë situatën dhe në mënyrë automatike me shkop magjik arrin një marrëveshje me Serbinë, do të ishte shumë i lumtur, sepse besoj që më shumë e duket Kosovën se çfarë do tjetër. Mirë, po unë jam skeptik se sa pa bashkëpunim partiake, edhe nëse LDK është nëse në pushtet, apo edhe vendosja. Është e pamundshme pa një konsenzus të gjerë të gjithë kandidatëve. Ne duhet ta ndalim avanturën politike, këtë slalom politik avanturesk të presidentit Thaçi që është duke bërë tash sa kohë. Pse quani ashtu? Është avantur politike nga se ai po e thot mënyrë strikte, mënyrë sakt, do ta marrim luginën e Preshevës dhe nuk do t'i japim asgjë. Kjo është jo serioze, shumë më serioze mbase do të tingëllonte sikur të thonte a dini çka burra, ne po e sulmojmë Serbinë, po e marrim këto, ku del le del. Kjo e etill është. Ndërkohë kur flasim të tjerë dhe kërkojnë përgjigje prej tij, çfarë do të jepni, çfarë marrëveshje keni bërë, me keni një takue të tjera, gjitha i mohon. Dhe këtë mohim, këtë qasje të tillë, a di kush e ka ndihmuar? Kuvendi i Kosovës përkatësisht, zoti Veseli, kryeministri, zoti Haradina, ata janë që nuk e kanë, tash janë vonu shumë, dhe kjo vonesë po na kushton, ata nuk e kanë sulmuar në fillim si kundër ka bërë opozita, qoftë Lidhja Demokratike, qoftë Vetëvendosja për Socialdemokratia. Të gjitha kanë qenë në fillim, sidomos Lidhja Demokratike e ashë, por duke i thënë se kjo nuk qëndron, është e papranueshme, po preket bazat, themelin mbi të cilën strukturohet ajo që është ndërtuar deri më tani. Dhe këtu janë vonuar pushtetar që i përmenda që të thonë jo, stop, nga se është avantur e jo të zoti president. Tani, aq më keq, me rezolutën që është shkruar, këtu, që është kërkese tashme të shkohet në parlament dhe të votohet, kjo rezolutë duke mos futur mënyrë më qartë, se do tjetë penges për frigën që shpraqin opozitart, vetë se do të anvesh presidentin Thaçi me një formë tjetër, ta legjitimoj dhe të vazhdoj ai tutje. Kjo po është e papranueshme. Transaction siç po quam zoti Abdullahu, presidenti. Në kuadër të negociatave është një pjesë e konfidencialitetit dhe e aspektit sekret, fshehtësisë. Nuk ka negociata të cilat janë transparente krejtësisht. Transparencë çfarë kanë herë dëgjoj njerëz duke folur, nuk ka as në kish as në xhami, të cilët e ka një pozicion ma specifik. E le ma negociatat me Serbinë, të cilët janë mjaftë ndishme. Aty nuk janë ma negociata dhe nuk ka kur farë oferte, kur farë opcionit, në qëfë se përgjësi qitin sajnët në tavolinë. Ne gjithë të dimë një. Nëse dëshërëm diçka me shpik, o diçka tjetër, është e pa mundshme. Prandaj, të shojmë, presidenti, të shojmë qëfar për në afron të tavolinë. Kuvendi Kosovës është ai partit politike. Po e presidentit, në basë të asaj qëfar ju e njeni dhe në basë të asaj qëfar aji ka shënuar në karjerën e ti përse e të konë raportu me Serbinë. Unë e verbresh nuk i besoj askun. Besoj në konceptin e të menduajt kritik, që i bie. Të shohim qëfar opcionit, qëfar negociatave, qëfar konkluzave po arrin aji. Presidenti, po do të ajini për bashkim bashkimin e Preshevës me Kosovë nëse jo. Shiko, gjithë do t'i duratur kesim sikur të bente një deklarat populiste, si që është ajo bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Jo bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Po edhe me Preshevën. Me gjithat, ne duhet të jemi realistë kur flasim. Marrëveshjet, negociatat, kanë kompromise. Kompromiset janë, besoj që duhet të jenë fitues dhe fitues. Ju po e ridefinoni, presidentin Thaçi. Presidenti nuk ka thonë kështu. Plot, ju po unë po e interpretoj. Edhe pjesa tjetër, po interpretoj unë. Po, se për shkak se s'kam bisedu me to dhe nuk e di, po është për media shqiptare. Ne po flasim për ajo që po e dëgjojmë. Mirë po, ai mundet cili dëgjoj qoftë presidentjet, po edhe Nisa Mustafa, edhe Kadri Veseli, edhe cili do pitë, nuk është Radinaj, ai duhet ta sjell atë opsion, atë rekomandim, atë konkluz dhe të ahudhë në Parlamentin e Kosovës. Parlamentin e Kosovës, apo referendumi nëse gjithën kushtetut, është ai i cili duhet me idhon përgjitje kësaj pyetje. Presidenti Kosovës, për shaqë sa di une, nuk ka mandat të monarkot që të vendosë për Kosovën.
Është në vendi Kosovës e rezoluta. Monor, ku të kohë mandat të autokratit. Me gjithat, rolin që farë po alun presidenti, do të duhe që ti duar të rokasim, sepse është pozicion sfidus. Mira, këtë gjuën do një ide, për që ishtu, ide kreative, ide kompromisi, ide shtetë ndërtuese nga opozita në rast, në këtë rast nga dialogu, për dialogun? Unë nuk, edhe nuk pres, për shkak se partitë politike janë si subjekte njerët e cilët gjithmonë duan, kanë ambicie që të morin pushtetin. Dhe këto temat cilat nuk janë populiste, është fështirë që ti mbështet në kush. Dhe më dhe prandaj, duhet kemi ma generozitet dhe mirë kuptim për një cilë të i udheqin këto negociata. Do t'ishtë edhe shumë ma mirë që të t'i bashkohen. Sigurisht se na gjithë e dim se fundja kredin më të madhe nëse kjo punë del mirë me presidentin. Nështë kjo është edhe ngjilja të cilët duan partitë politike opozitare që djalon ngjilje politike. E kë, por s'ke dëgjuar nga opozita ndonjë gjë kreative? Nuk kam dëgjuar, vetëm kundërshtojnë, janë e mbështesin dialogun. Po. Një pjesë. Lidha demokratike, po. Vendosja e ka kushtet për të marrë pjesë në dialog. Mirë po, në parim të gjitha janë që kjo punë të përfundohet. Se si ka deri te kjo? Nuk ka kurfar problemi që të shkohet në dialog. Nuk ka kurfar problemi që të dialogohet. Është edhe e logjikshme, është edhe pragmatike dhe do të shkohet në atë mënyrë. Askush nuk e konteston parimisht. Duhet vazhdojmë tuti në këtë mënyrë. Por, kjo çfarë po ndodh tani, edhe raportet mes pushtetarëve, po shpërfaqin atë keqe, atë gjendje të keqe nga se është e thjesht e palogjikshme. Është e palogjikshme të thuash se do ta marrësh luginën e Preshevës dhe nuk do t'japësh kur gjë. Thjesht do të bësh një korrigjim. Ju po dyshoni se presidenti po shkon për shkëmbim territorish? Jo, ne po dyshojmë se presidenti po na jep shumë material, shumë bazë për të dyshuar. Nduket se njeriu që më së miri po e kupton presidentin thaqi është presidenti Vučić. Ka një telepati, një komunikim shumë çuditshëm mes tyre që ata mirën vesh, po ne të tjerë, edhe bashkëpunëtorët më të ngushtë të vetë presidenti duket se nuk e kuptojnë. Edhe ai vetë qëllimisht le përshtypje që të mos kuptohet drejt. Dhe një farë mënyrë thua se bën shaka me diçka ekstremisht serioze. Prandaj qasja opozitës, qasja lidhjes demokratike shumë e drejtë, nga se bazohet mbi një logjik shumë të shëndosh. Ku po shkon? Me kënd do më na fut në luftë. Edhe shfaqja e tij në Ujman është një gjimnastik ushtarako-politike, një kërcnim të cilët mandej, komisioneri evropian thotë se nuk dim çfarë të bëjmë tani në Ballkan, nga se kemi probleme. Pse shkoi zoti Mustafa në Ujman? Zoti Mustafa ka shkuar në veri. Pse shkoi në Ujman? Jo, zoti Mustafa nuk do të shkonte në Ujman në mënyrë që vetëm t'ja të eklipson protestën aktuale. Kjo ka qenë arsye pse ka shkuar. Nga se nëse nisemi nga ajo çfarë po shohim, duket se Vučić e ka ditur më parë se gjithë ne do të shkojmë. Jo, nuk e ka mbështetur, është shumë e drejtë pse nuk e ka mbështetur. LDK-ja është partia më e madhe, LDK-ja nëse e sheh tudhës të bëj protesta do të bëj, po e ka pa tudhës se ka hapësirë juridike brenda institucioneve që të veprohet aq më shumë tani kur pushtetarët janë shumë keq mes vete. Kishte edhe përfaqësues në protestë ka përshtypje. Edhe ato ka, po. Unë nuk e shoh problematike. Jo, nuk është që duhet parë në kuadër të asaj demokracisë, nuk e gjen gjetiu në forca tjera politike, nga se do të ishte revoltë dhe paknaqësi shumë më të madhe se sa që pat revoltë në brenda LDK-s për një shfaqje të dy apo sa deputetëve që kanë qenë aty. Po, zoti Laçi? Jo, desa e morët pak gazetë. Jo, nuk kanë nevojë më pas frikë nga lufta biletësh. Ata. Na e kuptojmë lidhën demokratike në momentet saktuara. Sepse komandantët janë qeveria çfarë? Jo, është KFOR-i, NATO, meq, aliat, partner, FSK-ja, ne shqiptarët, e Shqipëria është NATO, jemi të rrethuar me meq, Malizin, NATO dhe nuk ka nevojë pas frikë nga lufta. Po nëse do me morë tokë, diku që se pretendon se është e ti, se mendoni se është ende opcion lufta? Korrigjimi, jo, është që shraoke. Është që shraoke me mendu, forcat e NATO se rezultat në 24-4 i kanë mandat në NATO. Kryeministri po thotë, ndryshoni kufi, kjo është tirje për luftë. Jo, kryeministri ka thonë, po. Shiko, korrigjimi kufive ka dalë jashtë skenës politike të Kosovës si debat, si diskurs i ri politik. Ju e shihni se edhe Federata Ruse, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe vizitat e Vučićit te Putini,
edhe John Bolton, këshilltari për sigurinë nacionale, edhe takimet e fundit që i kanë pasi dëshipi i Kosovës, debati për korrigjim të kufive është debat tashmë global. Debat publik, sepse ka shumë zona të cilat janë konflikte të ngrira, qoftë në Ukrainë, Gjorgji, në Rumani, te Moldavia atje, dhe një farë mënyre, unë e po e besoj, pa pas shumë një analistë mime personale, se me gjithat, liderët botërorë duhet të japin përgjigje kësaj pyetje. Nështë është Kosova starti. Dhe presidenti thashë që ka fillu nga Kosova dhe po këtë teori për shpërndonë gjithat por në i botës që ta marrin si model. Është mirë se me gjithat na përshasim gradualisht në konflikt të ngrirë. Kështu, një farë mënyre Kosova pa e plotësu subjektivitetin ndërkombëtar, pa qenë antare e OKD-s. Gjithatë e kuptoj, po. Ne po e marrim luginën e Preshevës. Kaq, asgjë tjetra, po? Po kjo është opcion, kjo është diskutim, kjo është debat, kjo halaskin po kur gjot të formës shkrum, halas në tavolinë, po kalon në kosh korniza e diskutimeve. Mirë, po megjithatë, atje thon, pa pëlqimin e Kosovës nuk ka marrëveshje. Pozicioni i Kosovës është dukshëm më i mirë se sa kur ka qenë Rambuje, apo historikisht kur është bisedu dhe o vendosë për një pa qenë ne. Sepse ne, absolutisht, pa ndaj pozicioni është maj mirë, sepse janë rrethona dhe kërkesa kërkesisht tjera. Aja qëfar ka bërë, zëti Thaqi, edhe ju që e këti përkrara, apo nuk e këni kundeshtuar si kundër dhe duajt a kundeshtoni, apo si kundër e ka kundeshtuar opozita, është se faktorin ndërkombëtar që na ka përkrara mënyrë të vazhdueshme, e keni vu në konfuzitet. Faktorin ndërkombëtar e kemi rrezikuar misin ndërkombëtare këtu. Ne e kemi rrezikuar edhe misin tani ata janë në dilemë se çfarë të bëjnë me neve. Çfarë të bëjnë? Nga është rrezikuar misia ndërkombëtare, jemi në 30 sekondë fundit. Misia ndërkombëtare në asnjë moment nuk është vend pikpyetje. Ata po e thon vet, mesë dhe partnerët, amerikanët dhe evropianët, një pjesë, jo të gjithë. Diskutoni dhe gjeni një zgjidhje e cila është e pranueshme për dy palët. Çfarë bën thirrje opozitës? Opozitës i bëj thirrje si mecsi, hajdeni mos të bëjmë garë për pushtet, të bëjmë garë për rutjen e shtetit, të jemi pjesë e kësaj ekipe, edhe ta finalizojmë edhe këtë projekt i cili është nacional. Po ju çfarë bëni thirrje pushtetit? Po e bëjmë që mos e mbani pushtetin me pakicë. Thirrni mendjes, zgjedhjet e reja janë zgjidhja më e mirë për Kosovën, sepse kështu me pakicë, me kokëforsi për ta mbajtur pushtetin është e dëmshme për Kosovën. Pushtetuta e Kosovës për cilën janë dakord. Kjo është pozicionet e sotme në debat. Faleminderit shumë zotin Fatullah Abdullahu. Faleminderit. Faleminderit shumë zotin Laçi që ishit sot në Info Magazin. Faleminderit juve që na ndoqët. Mirëmbesim.